Shikues të basketbolit kemi me pamjen e palestrës sportive në Prishtinë për të përcjell pjesën e dytë të dramës basketbolistike spaku sipas asaj që pam në pjesën e parë. 20-20 përfundoi periudha e parë. 44-44 përfundoi. Pra tër pjesa e parë ndeshjes dhe pse ju kujtojmë edhe një herë që sikal Prishtina ishte plus 11 pikë e përsi por e pam të gjithë se çfarë ndodhen ato sekondat e fundit. E sidomos ai 3 pikë shi drejtë analizit të çastit të fundit, sekondat e fundit për barazimin e rezultatit. E nis periudha e tretë e cila kundër bashkimi nuk ka qenë nga më mirat Arvend kur dihet që tradicionalisht e ka pas periudhën e vetë Prishtina këtë të tretën. Në gjithë dhe përgjitha, Prishtinë tradicionalisht luan mirë në periudhën e tretë, por kundër bashkimit nuk është që pati ndonjë efikasitet si duhet. Të shohim se do të shkojë sonte Artur. Ekipet janë shumë forta, të dyja janë shumë forta, të dyja po luajnë mbrojtje të forta. Nuk e di se si do të mund ta zhvillojë Prishtina atë lojën e vet shpejt, të cilën përpiqet të zhvillojë zakonisht rregullin e tretë. Marinov gjuajti më herët. Për 3 pikë nuk shënoi, ndërkohë shkaktoi gabim personal pikërisht ndaj Drilon Arizit. Gabimi i dytë personal. Veseli. Arizi. Veseli shkoni qëfarë levizje mashtruese e ti mirë, po nuk shënoj. Ka gjusë më distanca. Berisha. Marino. Deportimi Marinovit, por e marë topi në fazën e sulmit. Shima shfarë blokade tani. Nga Nena Dilliq nuk ka shënim gabim personal i Gerti Shimas. Gabimi 4 personal. Ishte. Nuk e kërkuar kap topin e shkaktoi personalin e katërt. Gëria, po shuën apo jo, të të ndimë si te Kostop Dinis, atë po, Morina të t'ingua drotë shumë shpejt në vend të gjithë të shimës. O, sa bukë të parë, edhe kjo ndodhë. Nuk e dashur të ngulit, pikët nuk pranon, po po, pikët jo, nuk pranon. Më herët ishte shkaktuar personalja. Por është interesant ta shohim edhe njëherë nëse ka mundësi atentim të Nena Dilliqit i cili tentoi për ta ngulit. Willikem. Marinov edhe një tentim për 3 pik. Shumë kesh po gjuhon sot e Marinov. Ka në qenë kam brëmja ti. Ajrizi, u... Ja pasaj topi në shburnit. Shumë pasimi forti ti. Në kra, lërgohet Marinov në dhe petë të Warren. Nuk është mata e ti, Artur, për me që thatë treneri, po e për kraj, po dhëtë se do të vazhdojsh të luash, duhet vazhdoj të gjuaj. Marinov ka shkuar 0 për 5, për 3 pikë shasonte, por Marinov nuk është lojtari cili nuk ditë i japë ato, a i ditë i japë ato, dhe unë besoj se do të inkurajë dhe mëtej treneri që të vazhdoj të gjuaj, këtë të kompozita tila të hapur, ashtë që është të sot. Berisha. Avim personal ka shkuar, Nena Dilliq. Gavimi 2. Mili Kem, ende nuk ka pik, pak të 2 minutëve të para të periudhës së tretë. Berisha. Warren, ky po qon mirë. Rastu goli. 3 pik shiti i tretë. Në këtë ndeshje dy shënoi, 2-3 pikë në periudhën e dytë. 44-47. Burwell.
Davis, por mrekullisht, kon deri në fund, po çnoa pik. Leta, 46-47. Berisha! Edhe ky realizon 3 pikshin e ti, të parë në këtë periudhë. 16 pikë gjithsej, nga 36-50. Tani në anën tjetër, Ragnar Menier, 3-9 e Rizi, kundër përqizje Dardanit, dhe basketbolistët më të mirë në vendit tonë patyshim, 49-50. Morina, por pak në fjallë, dhe topën në gjithë, është I 5. Do të qëtësoj gjyshtari Berishën me këtë rast Borwell Ani të përtimi Borwell Mjaft bukur dhe shënon me gjitha të Mbi trup të Abukar Dhe të përsia e 5-5-1-5-10 Berisha Gabim në hapa Edhe në mbrojtje mjaft e mire Davis në Dardan Berishën Ka shumë në njerë Drënë Rizi Një këtë rumë një afti mirë Dhe shumë në dhe 2 pikë të reja Nena Delic 53-56 minuta sakë Në përfundim të periudës të tretë Warren Abukar Kap topin atë e alfa meseli Gabim personali Willy Kemp Një periud shumë mirë të ne Pejan me që kanë 3 pike përsi Gabim I pari Willy Kemp Dhe t'i kvadrot dhe loj Dhe të mandar zemi Dhe Jason Washburn Veseli Davis Ka një pozit të vështire pat Duke thyrë me një hapë mbrapa Por nuk arriti të realizant të këtër Berisha Warren për sëri është I lirë Dhe shënon për sëri Edhe një tre pik shëti Për të përënduar rezultatin në 5-3 5-3 Ta shë për dërë në kryesorit E sigar Prishtina Warren Davis Deportim mjaft I mirë ti po çnuar. Sërish Davis, 55-53. Arben super ndeshje definitivisht. Ndeshje me kulushme dhe tash, ajë që s'poshojmë, ajë që dhe duhet të shqenim në një rënad, apo në palin tjetër është një mbrojtje më e fort, një mbrojtje më e mirë. Ajë që apë ndodhë deri tani, është që dhe thëtë po zhvillohet loj e shpejt, për mbrojtjet nuk jenë të konsolidura e sa duhet. Këtë rastin e fundit dhe me dy dëpërtimet e fundit të Davisit, po vërtetohet që Prishtina nuk është duke ngushtuar mbrojtjet e sa duhet momentet saktuara. Për këtë arsye edhe po vjendin të kjo e përsi prej 11-9 në këtë periud. Berisha. E do tani është I krejtësisht I vetëmor, por nuk arritë të rezonte me gjithë të kapë Ane të tim tjetër Nuk e konzervent të ushuarën për 3 pik Por herë të tre që në në këtë periud
55-56. Vesili. Pikët nuk pranon. Jason Washburn shkakton gabimin e 4 personal. Jo, me që thatë Artur është Edo, ai i cili ka marrë gabimin e 4. Do të mund ta zemi aty i cili. Do të thotë që është shkëlqyer për kokë në momentin e parë. Jason Washburn. Edhe një gabim tjetër personal I shkaktuar nga Edmond Azemi gabimi ti dytë shumë shpeti për një dy gabime do të ketë gjuajtje për është I pesti asha do të jetë në e gjuajtjeve të lira Kevin Burwell Interesante për shikuesin Artur është pikërisht me këtë rezultat para dy vitesh në Prizren e pat muajt e pat fituar kupën Prishtina në ndeshjen kundër Pejës në finale atje me 56-55 për shantash e kemi edhe këtu ishe 14 minuta lojt kjo të regojnë që shpar ndeshje më dinamike shpar basketbolin më të shpejnë më të bukur për shojnë shote Pa dëshim që po dy gjuajtje dy pik për Borwell Berisha. Abukar. Gjuan nga 8 metra gati, po nuk shënon. E ka topi Washburn, e pa besueshme. E pa besueshme se shka huq. As një pik nga loja nuk e kanë pas këtë dhësit e sigat Prishtinës në këtë periud. Gjitha I kanë shënuar. Jashtë 26-75. Shumë interesante kjo. Si duket nuk është asnata e Washburn I sonte. A ishte me sa shuaj që ta në kujdis, apo jo, po të rëndrit me dhej se e pa që ishte I largë, u mëndua që ta që I topin, për nuk arriti ta përgaste. Burwell! Hajrizi! E unë topin e akun në sulmi! Pra tjetë dërda Berisha I cili, opa! Nuk shënoj e pa besushme! Por ka gabim personal! I Covington as në këtë rast nuk realizoi. Viktor Dan Berisha por I vjen për kraja nga palestra. Ka gabim me qëllim, se nuk gaboj. E shqyëzuan këndër prerje për një konsult shpejt atje dhe trajneri pavish militar të vetë. 57, 57. Në sakë të shtë dhe këtër. Berisha për 57 me 58. Hajrizi. Shëndimin e veselit. A një dhe rizit topi në krat Borwell për 3 pik Gjuan. Dhe shënën Borwell. 3 pik shi 2 në këto periud për Pejen. 60 me 58, 249 dheri në përfundim të periud së tret. A një dërtani në anë dhe në gjuan për 3 pik. Shënën e në kë. Kondër përgjitë shpejt dërtani. 60-60 shpejt. Po ndryshojnë rezultatet. Shkon tërë në fond, I popin nguar që koni. Deportimi fenomenal I drilon e rizit. 62 me 61. Dhe ja gabimi tjetër. Para gimi tani nga trajneri Konstantinidis. Thank you.
që shka. Dhe pati topi umëri dardan në Berishës. Dhe pam reagimin, ashtu ashtu për të treneri Konstantinidis. Arlin. Faktikisht të morën personali trajneri Konstantinidis edhe pse trajneri nga Prishtina se pati nervozën militare të tij dhe hyri në fushë. Po. Ishte nervoz sepse është humbur një top. Dy 20 deri në përfundim të periudhës së tretë. Shohim tani çka dhe çfarë vendimi do të marrin gjyqtarët. Do të thotë ça gjëra. Arlin? Është referuar gabim teknik për të dy trajnerët. Për të dy trajnerët. Shohim tani gabim teknik. Po pitakon në basketbolistët të Sigat Prishtinës. Është në vërtet deshje cila shumë është derë mund të shikohet ullur të gjithja në këmë. Edhe po të kishte vend, sigurisht të të qëndronin të gjithë në këmë. Edhe se kështu, në shkoj dherë në fund mund të paramendojmë se çfarë drame mund të jetë këndeshja finale. Ka punë dhe i pafshim për rizë e kodin të ishë fundi si delegat pas 47 vjetë punë në basketbolin Kosovan. Warren Berisha gjuan për 3 pika dhe shumë në të Berisha të gjitha pikët për shënën si gërë Prishtina për 3 pikë në këtë periud. Për sëri për azot rezultati. Covington. Tani Borwe, shojme dhe të shona, jo. Por e merë topin. Tani Covington për tri pika njëjtë pozitë, Covington shonaj. 100% të sak për tri pika pas këtë përdi sute. 5 në këtë periud. 6 të shonaj, si galë Prishtina nga 9 tentime. 67 me 64. Pa bukar. Berisha dhe nga 8 metra të herë nuk shënoj. Hajrizi. Prelej Tartaj. Veseli. Hajrizi. Edhe kjo gjuon për 3 pik nuk ka shënim. Berisha, 50 sekundet e fundit të periudës të tretë. Abukar. Warren edhe njerë për tripik. Shka pëndon dhe këtë djene shonte. Por sëri për rëzotë rëzotati. 67 me 67. Definitivisht dëtari kërësoraj dhe dërdani. Kjo skuadra e Prishtinës të vetme që po shënojnë. Veseli tani për 3 pik gjuan Veseli nuk ka shënim. E merë topin, e të azimi, janë 13 sekundet e fundit, a mundu që prap jetë baras, të të shojmë. Pas presjetit. Poli menqëri dhe liqit, dhe cilë jenë dërpreju këtë shënë, dërsa nuk janë endi në bonus, dhe nuk do të ketë gjuajtën. Një, jo është zëvënësim, Lërgut Djeliq. Jo është inkuadruar në loj. Gjerë West. Abukar, Berisha. Nga 9 metra 10, ndoshta. Për pak nuk shënoj. Kartan Berisha. Dhe ja, ku jemi avërosë të basketbolit. Për herë parë. Për mua personalisht do që 3 periudat të përfundojnë me rezultat të njëjtë. Pra 20-20 periudat parë, 44-44 përfundojnë pjesa parë, tani 67-67
Arben, kulmi I basketbolit, patyshim. Mbjen shumë mirë që kanë mundësi dhe shikuesit këtu në sallë, por edhe telespektatorët e ju që të kënaqen ti basketbolit kaq cilësor dhe kësaj gare kaq të ngushtë mes dyre dy ekipeve më të mira të Kosovës sot për momentin. Kemi kampionin dhe nën kampionin, kemi kampionin dhe fituesin e kupës. E kemi dy ekipet më të mira të Ballkan Ligës që sot këtu në pallatin e Rinis në Prishtinë po garojnë bashkërisht. Dhe kemi vërtet një atmosferë mrekullueshme nga tribunat të cilat shpresoj që të vazhdojë kësaj deri në fund. Të dy ekipet po luajnë mirë. Konceptet e luajës janë pak sa të ndryshme. Derisa Peja njërë nënë I pati spakur 4 apo 5 dhe përtime nënë në tjetër Prishtina për atë sa hinë të mrenda si të kure mbrojta e që të topin jashtë në shënënën dhe të tresën. Kjo performancë edhe e Warren I nënë nënë dhe Dardani I nënë në tjetër, por edhe gjithë ekipit Pejës vërtet lë shumë në lë një shtije shumë të mirë të gjithë njeve që për shijojmë këtu dhe që edhe telespektatorët të duajnë. Dhe normalisht, do t'ju imbredal në atë periudën vendimtare, por pasë të cilat shkuadër do të shënoj fitore, apo të ndonë ajo që definitivisht kur nuk ka ndonë, që të shkuadë vazhdime, paramendojmë, Arben, po t'jetë baras edhe pas 10 minutave të fundit, do të shkuadë vazhdime, kjo nuk e di unë që ka ndonë dhe njerë në pasitvën tonë të jenë të gjitha periudët të barabarta. Mendoj se do të ishte një fenomen do thotë edhe për basketbollin botënor që lele më vetëm për neve, por vërtet është një shfaqje e bukur e basketbollit dhe sa më shumë zgjat kjo shfaqje aq më mirë do të jetë për gjithë ne. Arlin Po dalë edhe deklarata e trajnerit Antonis Konstantinidis pasi që ai tha që gjasat janë 50 me 50. Po, pikrisht. Me topin do të nisën Pejanët në këtë periudhë të fundit, të katërtën. Kush do të ngritë në qiell trofeun e IPKO Kupës së Kosovës për këtë edicion. Mund të paramendojmë se janë në adhuruesit të basketbollit që shikojnë përmes televizionit në Pej dhe në kryeqytet, por në barë botën. Që anon për këto dy skuadra sonte, sigurisht që nuk do të kente letë në këto 10 minutat e fundit të kësaj drame basketbolistike të këti spektakli. Pa dyshim, Hajrizi, Veseli, Covington, edhe një tentim të rane nuk ka shënim parë, Lenat Deliqin, tentimi parë, Shkon huq për Pejanët, Berisha, Abukar, Azemi, Rab Dardani do të tentoj për 3 pik, me që dhe të nuk shënoj këtër. Ardhim? Ashtë I vetë një lejtar dhe rritar që galuaj tër gjdo sekund dhe Dardan Berisha në këndeshe, 31 minuta. Por është në formë të shkëllqyrë, pa dyshim, edhe fizikisht. Gabim personal ka shkaktuar pikrisht Berisha. Gabimi ti dytë, pa ka gabime personale. Dardani arën me në topin, Kondërson të një shpejt, Berisha nuk shënoj. Gabim personal, ka shkaktuar Alban Veseli, gabimi ti, tret personal. Këtë në vijin e gjuajtëve të lira, Berisha. Nërgotaj në vend të ti Rugova, pak minutash ka pasur, pati shimë, sonë të fisnik Rugova. Patiket e ti Dardan Berisha, Ardin Këtë
mendojmë se në finalen e kaluar sa rekord Dan Berisha ishte kosovnusi më i mirë se Prishtinës me 21 pikë, por ishte në pamje aty ose pasi që humbi me 4 pikë diferencë nga Prishtina. Shënoi në tentimin e ditë të parë. Ashtu edhe pika e parë në këtë periudhë. Gjuajtje, por vetëm një herë. Shkruqja ti e parë sonte. 67-68. Covington. Kanë gjuan për 3 pikë. Por nuk realizoj asë kësaj rade. Nenad Delić, fantastik ishte në pjesën e parë, jo edhe të dytën. Vetëm në periudhën e tretë ka shënuar vetëm 2 pikë. Ka një mbrojtje mjaft e mirë. Davis, Covington. Gabimi i tretë personal për Berishën. Rrët gjyshtari. Ndorin në Covington të vijë afër topit Harizi. Edhe në departimit drenon Harizit, por në ka shënim e ka pa bukar. Darda shonon, jo, as! Fisi e pa besosh me vetë vërtet. Tri të time, prëna pak sekunda, shtu të përfundoj në kosh. Abukar, i qetë, por nuk shonon. Me gjitha të, i papenguar nga askush. Davis. Hajrizi. Covington, deportime dhe blokata. E Jason Washburn. Berisha. Gjohën për 3 pik Berisha. Nuk shumë në eksarave. Dytën time. Pas saktët të tim. Betët 67-68. Covington. Tri zëvëndësime bën gatit e Prishtina. Hajrizi për tri pik, asë kjo nuk shënon. Përmerë Delić. Kusni Krugova nga një pozitë vështira, asë kjo nuk realizon. Dishka nuk përshkon në këtë periu skuadrëve. Vetëm një pik e realizuar dhere me tani. Nuk ka ndodhë kjo në tri periudat e kaluara. Armen. Aktor, mbrojtja është shumë e fortë, që pa në disa vjedhje, pa në disa gjujtje të cilat ishin vidorë, po i pa në gjujtje të cilat ishin flira, po të cilat nuk hynë. Tash, keni parasysh se Dardani është bilodhe, ka luajtur mbi 30 minuta. Edhe lojtarë tjerë, sigurisht se kjo atmosferë i shtynë që të japin maksimumin e vetë gjatë tërë lojës. 5 minuta në këndeshje, besom jo në ekvivalenti i 25 minutave në një ndeshje tjetër e të rëndësisë më të vogël. Përveç kësaj është edhe presioni mental për gjithë lojtarë. Lojtarë nuk e kanë ditë që para publikut vetë, fatmirësisht i kemi të dy publike, të dy të vëzërit, që të japin maksimumin. Me gjithë se gjithë tajnë lojtarë me përvoj, atyre u vynë pushim, atyre u vynë këndelje për vazhdoar më tej. Pikërisht të i bëri tani Konstantinides me këtë timeout. U mundua që të jap atyre pak hapsirë për të fjellur, për të këndelur, dhe për të dhënë dhe këshillat e fundit saj përket kësaj pjesës të periudhës të vijës e të lojës. Sigurisht nuk do të jetë e lehtë as për këtë Konstantinides kjo atmosferë. Në këtë atmosferë do të para publikut vetë që të shohë një rezultat të tillë të ngushtë siç është ky. Por me vërtet, shfaqje e bukur e basketbollit sonte patjetër. Prej ky time out. Këtë që ka tre gabime personale. Roland Davis të Peja, pra pak mere të shkaktoj atë gabim personal. Në kështë të sigurisht dhemi mirë për të, edhepse është thyet për të luajtër, për nuk ka e së vëndëson treneri Pavic. Willikin. Washburn. Berisha.
3 sekonda aty, Gjuan Berisha ka 8-9 metra, nuk ka shërim prap, e merë topin Washburn. Mes dy lojtarëve, arrin të realizoj, Jason Washburn, 67-70. Covington. Davis. Përtimi I Davisit. Por e merë topin. Edmond Azimi. Gabim personal ka shkaktuar. Delic. Edhe për të gabimi 4. Veseli do të zëmëndësoj. Minuta 3 sekonda deri në fund. Kim. Berisha. Ka shkaktuar personale Trilon Erizi, gabimi I tij tretë. Gabimi 4 në përgjësi në këtë periudhë të Pejanët. Çdo fall pas ti pra do të jenë në bonus. Berisha. E do Azemi nuk shënoi, sepse kaluan ato 24 sekonda po thuaj se. Tani I vetmuar dhe shënon 3 pikë. Shonon 3 pik Roland Dy me gjitha të 2 pik Këtëja ka kapt kamera apo jo Shumë interesante Fëllimisht gjyqtari Griti 3 Gishtrin E më pas E Dryshoj mendimin Gjithësit 69-75 25 Dere në pus Ja, kjo është momenti. E ka shkel Urbina, Artur. E ka shkel, po. Mirë që e përmirësoj që shtari ka bimë në ratë. Kem. Edhe një ka bimë personali 4-ti për Trilon Erizin. 4 ka bimë personale Aj, Dilic dhe Roland. 3 lejtarë. Nuk është që do të largohet nga loja Hajrizi Apo, shonë Në që dhe po Rëmë të ti Në kontrol Cornwell Nuk shënoj në të timë në ti të parë dytin 2 pike për sija 69-71 Burwell ishtë një krygova të përtimi ishte Abukara I cili ka shkaktuar gabim personal gabimi Pariti Në vjene gjuhet e vitelira Dhe tjetë Pisni Krugova Nuk shënon Në të tentimin e ti për par Dijet që Në ndeshë si kjo Me këtë rezultat Dhe gjuhet e vitelira Në shumë të më thënë se Duel gjuhet I dobet shumë Kem Washburn Dhe jamë në fond Vjen golit gjatë gjeshtër Washburn Ka
4 pike për Sija, 69-73. 4-4-4 deri në fund. Tjetër topi umbër. Këmpëni. Deportivi Lëri Këmpë Nacional. Një minut për shimë të Kampavit. Nuk ka fjallë, 6 pike për Sija të ne, Cigar Prishtinës. 4-34 deri në fund. Pik shkojtë të një të kajtë në barbe. Tashme entuziasmi është historit të këti fozët të e Shigat Prishtinës. Natyrisht ato në këtë atmosferë kaq të fuqishme e cila është krijuar këtu do të bëhet ata do të marrin krah dhe më tej, ndërsa është shumë e rëndësishme ky sulm për Pejën, sepse në rast se humbi këtë sulm e marrin edhe pikë tjera, do të krijohet një hendek i cili do të jetë shumë vështirë i kapshëm prapë për Pejën, do 3 minuta gjysmë apo 4 të mbeten. Këta lojtarë të cilët janë në fushë sonte po japin zemrën e tyre në terren dhe kjo është ajo që duhet na kënaqë të gjithë neve që po i shikojmë. Ka njerë kjo deportimi Willy Kim. Ka ku mjatë dhe rëna fund të ndeshjes. Kërkojnë për kraje lojtarët nga vetë tifozët. Gjuan por nuk arim të realizoj. Drillon e rizi mire për e kërëndin por ishte i pasak. Vëllikim Abukar tani për 3 pik. Jo, nuk shonoj. Abukar e pat. Ka qenë një zhërgon shumë botë jakullore. Këtë top nuk o silë 2-3 herë. Në unaz, por nuk përfëndaj një tjetër top e umë nga Borwell. Mbrojtje e mirë nga Jason Washburn. Pozita nga cila dhe Abukar zakonisht në veshënon, në shëtë shonë të keni parasysh e ka gjuajtur vjetë dhe ka shënuar vetëm 3 herë, dhe thëtë nuk është mata e ti, ndështë dhe i lendimi dorës majtë po i shkakton kokësharin, dhe të shqipni si ta që ka ek fashën, sepse nuk po pranon më që të kruaj me fashën. Dhe pikrishtaj, pikrishtënon, Abukar, të një është 10 pike për Sija. Shënda për ju më dhëtë duke ndonë kërshë për Sika Senat, e Sigar Prishtinës. Më herët, ka pas fall. Ka dhe një gabim personal dhe ka shkaktuar Abukar. Gabimi ti dytë. Gjallushi vogël të fshi parketin si duhet. A Gjallushi vogël atër është një vajz. Apo vajz, ne? E cila luan basketbol dhe do tjetë sigurisht një prej basketboliste më të mira dhe sardhmes në Kosovë. E do naqë shumë dhe luan naqë shumë sa se keni ide. Dhe këta njerës vërtet në japin të gjithë neve që jemi në sport e basketbolit edhe më shumë bulmet për punuar më tej. Gabim në fazën e sulmit. Gabim në fazën e sulmit dhe është Delli që cili i largon nga loja.
gabimi, 5 personality. Do t'i kodron të tani, pisti Krugova. Një minut pushim, sëgët po, ka kërkuar Pavic. Dhe, 11 dhe në fund, pasti gavimit të 5 personal të Delicit. Pavic kërkoj një minut pushim. I pari që lërgon të njëve me 5 personali. I vetëmi që endë shikon nga gjyqtarët. Është pak nashur me këtë vendim të gjyqtarëve, ai pretendon se nuk ka bërë të pavojë shën në rast në pozicionimi. Me gjitha gjyqtarë ishte më afër se ne. Dhe e këtë shojë asesoj, por... Këto lukte për pozicion të cilat bëhen aty në foshit, dhe të të kujen gjithë mund shkojnë një arë në në tjetër. E qeveni se e peshe dhe spektatorit të që e ka shpyrë në torën e djafë. A është në skenim nga ena Bukarit, unë fuqishëm besoj se ai e inskenoj pak sa, por edhe shpyrje ka pas. Për këtë arsye, avukari është militar me përvojë gjatë dhe nxori këtë faull sipas slengut ton. Do të shohim edhe një herë me siguri. A të vërejmë atë mbrapa. A, fërishtë gjyqtari, normalisht atë vetëm një metër largë kësaj situate. Ende Delish vazhdojnë të besedojnë me gjyqtarët. Parlin? Trajneri Pranimir Pavic kërkojnë nga lejtarët e tij që përfundojnë më shpejt aksionet në mënyrë që të kenë mundësi sa më tepër aksionet të kenë në dispozicion në këto 3 minuta të mbetura. Sak 3 minuta deri në fund. 69, 77, 8 pike për sija. Abukar Gjuan nga gjithë më distanca, nuk ka shënim të radhe. Gabim personal, ka shkaktuar Jason Washburn. Gabimi ti ka për duhet jetë. Pikrisht është ashtu, është është në bonusëve skuadra e Prishtinës. Davis do tjetë të mirë në gjuhet të vitelira. Nuk shënën. Pikët do t'ishtë shumë mirë shuar dhëra për pensë, do t'ishtë pikë vjeta nga gjyëtja, nga vija e gjyëtja e tjera. Do t'i sakë në tentimin e ti të dytë. 7-10, 7-7-7. Kem. Berisha ka bon, e up topin, Rona në anën tjetër, shënon. Dhe një minut me njerë kërkon në anën tjetër. Konstantinidis, 7-2-7-7. Me njerë 5 pikë në kushtohet e përsia. E një topi umëri Dardanit, ajo që u tha dhe përmendë pra dhe lodhja mund të ndikoj shumë të Dardani, asë një minut nuk ka pushuar. Asë një minut nuk ka pushuar, ajo sigurisht i lodhët, po ajo që ndikoj dhe më shumë është vendosja e zonës, e zona presit nga ana e Peja. Shumë mendoj se Prishtina këtë nuk e presit. Do t'i befasoj trajnerë me vendosjën e zona presit aq lartë. E po atë si dy beka që ndronin në mes kempit dhe i ja bën me dije se ai nuk do të kalej më tej. Ne do të mbajmë ty. Ajo deshë pasoj anash. Ajo që Dardani tentoj të bëj, është ajo që duhet bërë logikisht. Topi duhet të shkojë në mes. Tek lojtari i cili çndron mes. Është zakonisht një për lojtar të gjatë, i cili çndron mes dhe e pranon këtë top. Pastaj kthehet nga kushti dhe e ka para vetes pas shyrën e plot. Sepse dy lojtarë kundërshtar veç i ka mbrapa. Do të thotë që e ka përparsin do të jetë spaku 3 me 2 apo 4 me 3 përpara. Por Dardanit nuk i shkoi ky pas i cili ishte logjikshëm dhe i pritshëm do të thotë për mes dhe kështu shoi ngushtua do të thotë shifeni. Shifeni se vendosin dy vega. Do të ishte Davis do të thotë si Aloja e treta e cili prej u topin. Realisht do të lexoj mirë dhe e dinte se Dardani si lojtar i mirë dhe me përvojë do të përpiqet me dojë mos të topin ta vendosin çaj. 2-14 deri në fund. 5 pikës dhe përsia e Sigalt Prishtinës. Kem
Abukar. Daniel Willy Kemp. Rap. Dhe, duke që topi është në loj. Topi është në loj dhe shonon edhe njëherë. Shikoni se çfarë mrekullie po bën Davis. 74 me 77. Një mbrojtë shumë agresive tani e Pejanve. 2 minutët e fundit. Berisha. E ka shkel vijen, por nuk shonon. Shikoni tani Washburn dhe... A do të shonaj pik jo, apo kare ka topin. Gabim personal. Gjithë shka përshrojmë sonte, me vërdet avërës të basketbolit. Diçka të tilë nuk kemi parë me vitet të tëra. Abu Kardu vjetë në vijën e gjojtëve të lira. 1.51 të rënë fund, 3 pike përsi për Sigal Prishtinën. Nuk shënon Abu Kardu në tentimin e parë. Por I saktës në të dytin. 74-78. Asë nuk ka përfunduar ende. Burwell. Apët Covington. Veseli tani për 3 pik shojmë dhe nuk ka shënim. Mirë për top-topin të rinën e rizi. Në fazën e sulmit, shënon 76-78. 90 sekundët e fundit. Berisha. Dhe shikoni për pak edhe njerë. Pa besur për qatë për bërë. Qfar kërcim është Davis në fazën e sulmit. E mbrojtjës pak. Do të I kontrot. Dy zëvëndësimet shpejtat e Prishtina. Morinove. Marino. Largot e do dhe Washburn. Për ta shpejtuar këmë përshtypën në dhe lojën. Në kashën e pesh nuk ka qendrë fare. Është veseli a I cilë do të përpishe që të duaj në pozitën e qendrës. Për këtë arsye dhe Prishtina tash do të insistoj që të shkojt vendos në lojë një pesh më të ullët. Por me që ta t'i ka dy lejtarë të cilët mund të luaj në atë pozitën e lojë qendrës. Edhe Abukarin edhe Gzimin, Morinën. Abukar gjoa në kashën e me kapë të pëndriloni. Ishin sekundet e fundit, është dashur të gjuhet topi. Më shpejt, minuta e fundit, adhuros të basketbolit. Hajrizi. Në topi mirë të Davis dhe shënon Davis. Bara zonë që shka, 78 me 78. Infarknoj me dërtet sonte. Marinov, gati umbi topin. E që të sëmë pak, Willy Kemp, 9 sekunda të tërë në përpëndim të këtë aksioni. Kemp gjithë një, deportimi Kemp nuk ka shënim, topi të kompejanve. 27-33, sekunda të tërë në fund, qka pëndodhë tu? Qfarë sërije e shpejt e pejanve, të cilët për sërije për atë rezultatin. Tani, është shumë I rëndësishëm kjo aksion që mund të ndryshojë dhe historinë e ndeshjes. 1 sekunda, vjetër në përfundim të aksionit, 3 sekunda dhe në fund të ndeshjes. 7-6, Covington, dëpërtimi ka bon Covington, Berisha me topin, 5 sekunda, 4-3-2, Kemp gjodhë, Kemp! E pa besushme! E pa besushme që ka përshojnë sonte! Qfar drame, qfar loje, qfar fitore! E si kanë Prishtinës të Willy Kemp! Në sekundën e fundi shënon! A mund të besos kjo? Shikos të ndëruar! Fiton si kanë Prishtina! Me Willy Kemp në sekundën e fundit! Qfar ndeshje! Qfar ndeshje
e jashtë kush me pa partner njerë në vendin ton. Definitivisht loja me mirë në histori në basketbol në Kosovës. Ga vitin 99 e këndej, prej se unë jam pjesë e gazetari sportive në Kosovë, diska të tillë, nuk kam hasën të shohë. Dhe ishte për pak ajo, që u përmendëm, që të shkonë të parazim, të shkonë të ndeshën edhe parzime, po shënoj vëndi kempi, kretë së shtive të por, tre pikëshi, I ti vendosi që shka në këta triumf, si kalë Prishtinë sonte, e kush ka mundë në këta besonte, askur të këpa mërmendja. Arbe nuk e di, a ka njeri në këtë Kosovë sonte dhe në barë botën ku do qenë shqiptarët të kenë fjallë për këtë që ka fanë sonte zë bashko? O mendoj se të gjithë duhet kenë fjallë miradije për këtë performansë sonte, të gjithë qunave në teren, publikut, kësa atmosferit mrekullushme, këti realizimit mrekullushme që ka bërë organizatori, për edhe organizimit televiziv fantastik që në bëjt ju shonte. Ishte feste vërtet e basketbolit, si e tilë duhet të përjetohet në çdo rast. Ndeshja ishte e mrekullueshme, deri në sekundën e fundit nuk dihej fituesi. Futbolist me quajtjen e fundit u zgjodh dilema e fituesit të kësaj ndeshje. Këto janë ato që I nevojitën basketbolit Kosovës. Ndeshjet e tilla, konkurenca e tillë, gara e tillë, e mirëfillt në teren, ku luftojnë vlerat, ku luftojnë cilësit, ku luftojnë basketbolistët me tërë atë që e kanë në